Përkundër të gjitha parashikimeve të bëra në nisje të pandemisë, rënia ekonomike e Shqipërisë ishte ndër më të ulët në rajon. Ky fakt tashmë konfirmohet edhe nga një raport i Komisionit Evropian, dedikuar për situatën ekonomike të vendeve kandidate për në Bashkimin Evropian. Sipas analizës, recesioni në Shqipëri ishte në nivelin e 3.3%, duke u renditur e dyta ndër vendet fqinje pas Serbisë, e cila pësoi rënjen më të lehtë në nivelin 1%. Ndër vendet me rënjen më të lartë renditen Mali i Zi me 15.2% e që ngjason edhe me strukturën ekonomike të Shqipërisë, e cila është e bazuar tek sektori i shërbimeve dhe turizmi. Më pas është Maqedonia e Veriut dhe Bosnje Hercegovina me minus 4.5% dhe Kosova me minus 3.9%. Ndikim në këtë rënje të ulët të ekonomisë shqiptare, sipas vlerësimit të komisionit, ka dhënë përmirësimi i turizmit në muajt e verës, si dhe sektori i ndërtimit indikuar edhe nga rindërtimi i vendit pas tërmetit. Por nga ana tjetër, Komisioni Evropian vlerëson se ekonomia e vendit do të rikuperohet këtë vit më ngadalë se sa parashikimet e qeverisë shqiptare. Konkretisht, sipas raportit, rritja do të jetë 3.7%, më e ulta në rajon, dhe në vitin 2022 do të kemi përmirësimin më të madh se fqinjet, me 4.6%. Ndërsa Banka Botërore ka vlerësuar pak ditë më parë se ekonomia shqiptare do të rritet me 4.4% këtë vit, e ndikuar nga procesi i vaksinimit dhe turizmi.